Përshëndetje, mirëserdhe sërish në kanalin tim. Video e sotme është në bashkëpunim me një nga brendet më të njohura në Amerikë përsa i përket flokve, bëhet fjalë për Njumi Style. Kam dashur gjithmonë të kem një mashtë të njumit që ku shikoja tutorialet e para atëhere në YouTube nga Carly Bible, SML XO, Nicole Guerrero, të gjitha vajzat atëherë përdorni njumin, ma di disa vazhdojnë ta përdorin, Carly e di që vazhdojnë e përdor, Ani Jeffrey vazhdojnë e përdor, edhe ka qënë një ndër për mua që edhe unë dikur të kisha një bashkëpunim me këtë brand, dhe ja ku jemi më në fundë. Me një bashkëpunim me Njumi! Yay! Tani, nëse doni të dini se si mund të realizoni këto onde, këto kaçurela, kaq voluminoze, kaq të bukura që duken kaq të shëndetshme dhe të shkëlqyeshme, vazhdoni ndiqni tutorialin. Kjo është kutia, hapet në këtë mënyrë. Dhe ta mbaj pak kështu që mos u bjer. Edhe këtu kemi mashën. Unë zgjodha nuancën blush 25 mm. Keni edhe version më të holl, se kjo keni edhe version më të trash. Varet nga shijet tuaja dhe nga densia, gjatësia e flokëve tuaj. Unë mendova se kjo ishte më e mira për mua. Brenda sigurisht kemi dhe këtë dorezën e famshme. Kemi pastaj edhe garancinë edhe fletën e përdorimit. Një disclaimer i vogël, nuanca blush vinte vetëm me prizë amerikane. Por sigurisht që kjo nuk do më ndalon të mua që unë të zgjidhja këtë, shqyr zotit, kemi adaptor dhe ja. Atëherë, normalisht kjo futet në priz, edhe kemi edhe këtë butonin këtu që ndez edhe ngrohet shumë shpejt. Tani, unë dhe ta vendosë në priz. Kemi edhe pjesën e fundit këtu që rrotullohet, që kordoni të mos na bëhet kaçurel, sepse kaçurela duhen vetëm flokët, jo kordoni. Edhe undez. Tani do ta lë të ngrohet. Okej, tani flokët e mia janë kështu të lara mbrëm. Kam përdorur produktet e mia normale, shampo, mask, serum. Zakonisht unë nuk përdor ndonjë gjë kundra nxehtësisë, sepse edhe ai serumi që unë kam e bën vetë këtë punë. Dhe tani do t'i ndaj flokët në tre seksione. Seksioni i parë do jetë ky. Okej, le të fillojmë. Masha është e nxehtë, është gati. Shpresoj të mos diqem sepse nuk dua ta përdor atë dorezën. Do kap një do ta bëj pak më të trash këtë sepse i dua ondet pak më të hapura. Në varësi të preferencave tuaja për ondet, mund të kapni fije më të holla për të bërë më tepër kaçurela ose fije pak më të trasha për të bërë më tepër si onde. Do ta mbaj mashën në këtë mënyrë, edhe do t'i kaloj flokët nga poshtë. Dua t'i lë pak hapësirë. Edhe nga hapësira që lini ndërmjet flokëve, varet mënyra e ondës që do dalë. Pra nëse nuk lini hapësirë, ondët do jenë më të tërhequra. Okej, lejmë për disa sekonda dhe e lëshojmë dhe ja si u bë goxha shpejt. Tani të kapim pjesën tjetër.
Do bëj po të njëjtin veprim për këtë pjesën poshtë të flokëve, duke qënë se tashmë e dim që kjo pjesa do mbulohet edhe nuk është se ka shumë rëndësi, më te për rëndësi ka pjesa lartë dhe do vazhdoj me të njëjtën metodë. Masha është 100% turmalin qeramike, e cila nuk t'i djeg as pak flokët, madje ndihmon edhe me këtë frizurën e flokëve dhe i bën ato që të jenë më të shkëlqyeshme. Dhe jo ajo pamja që janë kështu, po e keni parasysh që bëhen si kurorë. Okej, okay, janë bërë pak shumë, do mundohem që ta lej pak në qikë më pak, por që kjo shtrihen me kërërin. Kështu që dhe këtë pjesën do të ndaj në dy. Masha nuk duhet mbajtur kështu, këtej. Por duhet mbajtur gjithmonë nga jashtë, pra në këtë mënyrë. Pra duhet mbaj me dorën tjetër. Do mundohem t'i mbaj një çik më pak se radhe, sepse e patë edhe vetë se sa shpejt që i bënte. Ne do lirojmë tufën e dytë. Kam përshtypjen se do më duan më tepër tufa. Pasi unë kam flokë të dendur. Por, shohim. Do bëj të njëjtin veprim edhe me këtë tufën e parë. Do t'i fus flokët nga poshtë. Por, do mundohem që t'i kap më të holla tufat. Ndërkohë, tufën tjetër të ta fus nga brënda, pra nga lartë mashës, dhe kështu do vazhdoj një nga jashtë edhe një nga brënda, që të kryojt ajo pamja më e qregullt. Të nga poshtë, pra ondja nga jashtë, të nga brënda. Më bëj një qik buk. E dua me gjarpe dhe me djath danes bëj e dyshe. Dyshe? Pështu? E të këtu? Po. Edhe pjesën e fundit, të pjesën e balukës, që duhet jetë perfekte, por sinqerisht i kam bërë shumë shpejt, nuk i kam bërë ndë një herë ondhe t'kaj shpejt, sa me këtë mashën, e bënte për shumë pak koja. Life, do me thënë. Tani të shikojmë nëse kemi ndonjë që na u prish, pas kemi një këtu.
T'japim edhe pak kësaj. Po ti nga e ke fillin. Hajde dhe ti. Besoj se i kemi bërë të gjitha. Super, tani e fikim edhe e heqim nga priza. Ok, këto janë, siç mund ta shikoni, duken goxha të shkëlqyeshme. Tani kemi këtë pjesën këtu që na bëhet pak si kuror, ngrihen këto flokët, që quhet friza, edhe japim pak me mashën, duke qenë se kjo ndihmonte edhe për këtë frizën. Edhe vërtet nuk janë bërë, domethënë, shumë siç bëhen kaçurrelat. Okej. Okay. Nuk do t'i lëm kështu. Tani vazhdojmë dhe i hapim me dorë deri kur të jemi të kënaqura me formën se si qëndrojnë. Si që shikoni, janë bërë me super volum. Jam shumë, shumë e knaqër me këto mashën, sincerisht. Mendoj se ja vlen. Okej, do me thënë, shikoni çfar volumi. Që nuk kam përdorur asnjë gjë për volumin, në kjo është thjesht, janë thjesht flokët e mia dhe masha. Janë fantastike. Më pëlqejnë shumë, shumë. Nuk i kam pasur ndo njëherë ka qurelat me kaq shumë volum. Tani që ti fiksojmë në vënd, do përdorim një spray. Unë po përdor këtë nga Sajos, të cilin e ka marrë tek Rossmann. Ka qënë një sugjerim i Rejona Seqelarit në Instagram. Edhe është shumë, shumë e mirë. Çdo gjë e saj është adhurim. Flokët, make-upi, veshja, do ju alë linkun poshtë. Nëse dikush është interesuar, ta ndjeki. Ky pra ishte rezultati. Si është nuk mundem të mos rri duke i parë, më pëlqejnë aq shumë. Okej, okay, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video dhe t'ju e dukur e dobishme. Mos harroni të bëni like, subscribe, më ndiqni në Instagram dhe bashkë ne të shihemi në videon e radhës. O bo, bëra shumë vonë, edhe është duke më pritur.